Isto o quê? Një, dy, tre. Isto o quê? Një, dy, tre, katë. A duar me pikave. A dhe mor pikave. Ti do të mesh edhe 1000 letri që ka ardhë këtu. Mos u nxeh. Duhet përgjigjet sakt dhe me përgjigjesi. Qartë. Foot of the loom. Quand toi et moi on fait boum boum boum. Quand t'es pas là je fais n'importe quoi. Je prends les kilos des tequila. Je chante les chansons d'un calçou. D'une veda de un sem parti me ta. D'une veda de un sem parti me ta. Troj partia. Ka vetëm një rrug. Në burg. Kush të futin burg, edim. Edi. Kush? Partia ime. Një bandit u dorzue. Kërë banditi? Ej, papuqe Gucci, papuqe Gucci, të shkëtikë i shiit me papuqe Gucci. Ju mund të toni, të toni edhe a kanë zbritur apo jo alienët. Do t'ishim shumë t'gatshëm që dhe kolegët të rajonit mos t'a shpikin rotëm. Uroj shnet, zoti kryeministë. Tani ka dhe profesionist. Tani ka dhe profesionist.